Atë dhe Gjaravina është nga konkurentët më të përfolur nga sezoni i kaluar, por që vazhdon akoma të qëndrojë në qendër të vëmendjes. Djaloshi nga Gjakova ishte edhe nga më të pëlqyerit nga vajzat brenda, por edhe jashtë programit. Ai rëmbeu zemrën e tyre, sidomos me lukun e tij, të cilit së fundmi i ka thënë bye bye. Atë dhe u ka prerë flokët që dikur i mbante të lidhura në pjesën mbrapa. Ish konkurenti ka publikuar foto me modelin e ri dhe duket më ndryshe.